Jo. Nuk o merë nësi sa i kem ledh pare nëse nuk i shpenzon. Exact. Pare a shërrin nuk i grim puna së kujt me fjallë tjera. Po flasim për një krizë sociale në cilën është vendi edhe për një kryeministër që i ka politika sociale shtyllë si politikan, por që i ka kogja të loshë në këtë punë e fundit. Ka të loshë edhe me sindikatat, cilat praktikisht në qeveria majtës do duhet i kishte, po janë të loshë që po besoj me kalimin e kohës kanë me usqaru, ose kanë me marrë një epilog më të mirë, ose do të problematizohen, po me unë bëni përshtypje atë që deshtë atë të them më herët. Zoti Kurti në intervjistën e fundit që pat u pyet për sondazhet. Po. Dhe në një farforme dhe themi nuk e murë si alarmante që mund të ketë rënë partia ti me po. Qeverisje dhe tha se është i lumtur kur jeton në një vend ku opozita i ka gjasat e vitore, se kundër të do të quaj diktatur. Po, ajo që ka më la përshtypje ishte edhe pjesa tjetër kur tha se ne kemi një vete gjysmë qeverisje, kemi edhe dy vite gjysmë të tjetë që mund të atregojmë vetë vetën. Dhe unë në tekst, ndoshta edhe i kam kuptu gabimisht, ai ka ardhë kua që ti thot disa ministrave falimderit për kontributin, dhe... Sa më shpejt, aq më mirë. Veçanërisht do thot për disa figura që i kemi për fort, ashtë spodune me e bo avokatim, se kush është më i mirë, kush është më i keq, po është koha që Zoti Kurti bindet se ka edhe njerëz. Nëse ka ministra që nuk u adi me emnin me të parën, në rregull jemi, po e di po më duket. Po, bile kemi një koleg që pretendonte se e dinte dhe nga të Po, do prej të loshëve Kurti i ka të trashëguara, do prej të loshëve nuk varen prej ti. E mirë, po, të gjitha këto të loshë ja vështirësojnë jetën Kosovarit mesatar. Në fillim të misionit u morëm me atë nëse agenda Kurti dhe agenda e Lajçakut janë në të njëjtën vijë. Ajo që u tha është që bëja e ka humbë kredibilitetin edhe Lajçaku nuk ka kredibilitet me qenë ndërmjetësues, pjesërisht edhe për shkak se e ka rrajt Kosovën pasi i ka premtu votë.